ashtu si Korriku edhe muaj gusht ka nisur me temperatura të larta, duke pasuar me numër gjithmonë në rritje të pacientëve që kanë nevojë për konsultë mjekësore. Diferencat e temperaturave mes mjediseve të brendshme dhe atyre të jashtme po krijon probleme shëndetësore veçanërisht tek të veshlit. I kalimit në diferenca 10-15 gradë, sikurse kanë tendencë për t'i ftohur ambientet e qëndrimit. Dalja në ambient me diferencë kaq të madhe është një stres për organizmin që shoqërohet shpeshherë dhe sidomos te bebet e vogla, dhe ky ka qenë problemi ditës sot në vizitat, që një bebe manifeston me hundë të zëna, me rrufë të shtime, nuk e përballon dot këtë disnivel. Në këto kushte, mjekët kanë vënë fokus tek të moshuarit dhe sëmurët kronik. Ata që mjekojnë për hipertensionin, këshillohet që të modifikohet doza. Sëmurët diabetik pikërisht këshillohet edhe më shumë përdorimi i lëngjeve natyrale, kufizimi i ushqimeve që përmbajnë kalori, po kështu dhe sëmurët me probleme pulmonare, ku efekti i vapës është shumë herë më i madh, shmangja e mjenteve dhe shtimi i disa lloj medikamenteve që kanë efekt me një hershëm. Evitimi i daljes në orët e pikut mbetet rekomandimi kryesor ndaj edhe mjekët në këto ditë të nxehta, po aplikojnë konsultat me anë të telefonit për të shmangur daljen e pacientëve jashtë, ndërsa kërkojnë që të bëhet kujdes me ushqimin.